shkruan mentor Kikia. Skena që pam në javën e parë të korrikut në fushkruj na shokoi të gjithëve. Një fis barbarës sulmoi dy njerëz që kishin guxuar të denonconin aktivitetin e tyre ekonomik të palikshëm që po shkatronte fshatin. Historia dihet tashmë. E reja është se prokuroria këtë e ka cilësuar si plagosje të lehtë sepse mjeku ligjor ka thënë se të plagosurit kanë humbur aftësinë për punë vetëm për 9 ditë. Neni 89 i kodit penal parashikon këtë mas për plagosjen e lehtë. Plagosja e kryer me dashje që ka shkaktuar pa aftësi të përkohshme në punë, më tepër se 9 ditë, përbën kundravajtje penale dhe dënohet me gjob ose me burgim deri në 2 vjet. Raportet e mjekësisë ligjore në fakt janë alibia më e mirë për të shpëtuar ndëshkimin të ligjit. Këta mjek ligjor kanë nxjerr nga burgu një trafikant ndërkombëtar droge sepse kishte kancer në gishtin e këmbës në mënyrë të vazhdueshme. Raportet e mjekëve ligjor ekzaminonin si të sëmur mendor vrasës të rrezikshëm, duke i lidhur nga fajet e rënda e duke i hedhur sërish në rrugët e krimit. Ata kanë nxjerr vrasës nga burgu sepse burgu u bën keq për mushkërit apo sjell shqetësime për shëndetin mendor. Nuk ka asnjë habi që atë dhunsh tazarake me hunj, shkopa bejsbolli arm dhe njerëz që përfunduan në spital në koma e konsiderojnë plagosje të lehtë, por ka shumë arsye që ata njerëz duhet përballen me ligjin në mënyrën më tërheqt. Ata e filmuan skenën për t'i përdorur pamjet si mjet shantazhi ndaj të gjithë të tjerëve që do të guxonin të denonconin. Ata e kishin sfiduar shtetin, duke vënë në komand një post policore që ishte zhndërruar në Çirake këtij fisi. Forca e tyre buronte nga mbështetja që jepte kreu i fisit që mbante mandatin e deputetit, por me sa duket, një sopletër e mjekut ligjor e lëshuar në ndonjë kafene pranë gurores ka mjaftuar që prokuroria të lajë duart para këtij turpi të madh publik. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.